Ambasada Amerikane në Prishtinë ka njoftuar se më herët gjatë kësaj jave, Jeffrey Hovenier ka bërë betimin si ambasador i ri i Shteteve të Bashkuara në Kosovë. Ai e bëri betimin para zëvendës sekretares amerikane të shtetit për çështjet politike, Victoria Nuland. Hovenier është një diplomat karriere i shërbimit të jashtëm amerikan, që ka qenë pjesë e stafit të të dërguarit të posaçëm të OKB-s për statusin e Kosovës. Në tetor në një seancë dëgjimore para Komitetit të Senatit për Marrëdhëniet me Jashtë, Hovenier tha se nëse konfirmohet në postin e ambasadorit, ai do të ketë prioritet vazhdimin e mbështetjes amerikane për një Kosovë sovrane dhe demokratike. Ai po ashtu ka thënë se do të inkurajojë Kosovën për konstruktivitet dhe fleksibilitet në bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Hovenier u nominua për ambasador në Kosovë në Korrik nga presidenti Joe Biden. Për ta marrë detyrën, ishte i nevojshëm edhe konfirmimi i Senatit. Hovenier do të zëvendësojë në këtë post ambasadorin e deritanishëm amerikan Philip Kostner, mandati i të cilit përfundon në fund të vitit. Kostner është larguar nga Kosova pak muaj më parë, ndërsa në detyrë ka mbetur zëvendësi i tij Nick Jacoby.